Për 28 orë, qyteti Lezhës mori pamje në një landfill i mbetjesh. Plerat e hedhura në kazane nuk u mblodhën, ndërsa era e fortë i shpëndau ato në sheshe dhe rrugë. Të alarmuar nga kjo situatë, qytetarët kërkuan më një herë ndërhyrjen e bashkisë. A në dëmton ajrin e popullit kjo? Shësoj kja për ditë. Ditë për ditë që pse pra nuk e di unë që ka bëhë ato. Midis qytetit? Midis qytetit pra turp i botës. Ma që kanë sa dushë janë, që ma është për shef gjithë konë i kene për rrugë, në për... Por mbetjet nuk u tërhoqën nga firma e cila ka marrë përsipër të kryente këtë shërbim. Zyrtarët e bashkisë Lezhë thanë se problemi erdhi si pasojë e borxheve të krijuara në landfillin e Bushatit, aty ku edhe depozitohen plerat. Nuk kemi likuiduar disa fatura, janë faturat e prapambetura. Realisht bashkia e Lezhës ka filluar të likuidojë faturat e vitit 2013-2014 që i kemi gjetur të pa likuiduara. Situata është vërtet alarmante. Megjithatë, për këtë tarifë ne kemi parashikuar në kontratat e reja që kjo tarifë të përballohet nga kontraktuesit e firmave që do marrin si përmarrjen e pastrimit. Pas apelit për ndihmë të bashkisë, gjatë natës ndërhyjnë punojësit e një firme pastrimi, të cilët rikthyen normalitetin, por problemi me borxhet ka mbetur ende i hapur, duke rrezikuar që e njëjta situatë të përsëritet.